Mëngjesi, mëngjes Taja. Atëherë ndjesim, do flasim për rajonin, do mbetemi në rajon. Në fakt, gjithë rajoni është në kushtet e motit stabër, kryesisht mot me diell, megjithatë është ende ftohtë në zonat sa më në juglinjet e Evropës të shkosh aq më freskët është. Do thea për Turqin ku termometri në disa zona mbetet sërish në vlera negative, por edhe në rajon. Me gjithse mbizotron dielli që në orët e para të ditës dhe dielli do tjetë mbizotrues gjatë gjithë ditës së sotme, vranësirat janë të leta dhe kalimtare dhe të lokalizuara kryesisht në zonat malore. Termometri i mëngjesit të sotëm mbetet në vlera 3 deri në 5 gradë negative për rajonin. Kosova dhe Maqedonia gjatë mëngjesit të sotëm shënojnë rreth minus 3 në orët e para të ditës, sikundër rreth minus 4, minus 5 vlera me ulët në malin e zi, ndërsa në orët e mesditës. Do të kemi një ngrojet të ndjeshme të motit, ku termometri shënon nga 10 deri në 15 gradë Celsius. Nga 8 deri në 10 gradë është maksimumi në Republikën e Kosovës gjatë mesditës së sotme, ndërsa në Maqedoninë e Veriut termometri do të ngjitet maksimalisht në 12 gradë Celsius. Në vijën bregdetare të Malit të Zi do të kemi rreth 15 gradë Celsius, ndërkohë në zonat malore të Malit të Zi, në zonat e thella, sërish termometri mbetet lehtësisht pozitiv, jo më shumë se sa 2 apo 3 gradë në orët e mesditës, dhe në fakt do mbetemi sërish në rajon. Edhe për të parë motin. Me zi e kam pritur këtë udhëtimin pa bilet. Po pra kemi një vend interesant, ja, që edhe në rajon dhe një nga qytetet më të këndshme të rajonit është Selaniku, ku mëngjesi sotëm është i ftohtë, sepse është vetëm 2 gradë. Ndërkohë Tirana është rreth 7 gradë në mëngjesin e sotëm, 2 gradë është Selaniku sot në mëngjes, ndërsa në mezit premton vetëm diell gjatë gjithë ditës dhe 15 gradë Celsius. Për udhëtimin pa bilet, rekomandohet. Pa. Nëse më rrinë në Selanik rreth orës 10, do të ishte fantastike fare. Ishte koha ideale, dje, ngrohtë, paradites, po. Do të nisësh pak herët nga Tirana, po. Nëse më rrinë, okay, mund të thosh dhe gjatë natës, por nëse më rrinë në mëngjes herët deri nga ora 7:30-8 të mëngjesit, termometri 2 gradë Celsius, domethënë të bën nuk e ndjen se je në Selanik, sepse sikundër e tham në juglindjet e Evropës është ende duke u tërhequr valet të ftohtit siberian. Megjithatë, nga ora 10 e paraditës dhe në vijim deri në mbrëmje, nëse presim dhe rritje të temperaturave në të gjithë rajonin rrëdhimir dhe në Selanik, do ishte fantastike fare. Pash që si sot për para 2 si dje për para 2 vitesh, kështë e rëndë borë më duke të tira. Po, datë 14. Po, para 2 vitesh më zgë borë. 14 shkurt. Po, pra. Mirë ta janë. Edhe rreth orës së mbrëmjes. Këtë vit iku ajo mbaroi, ëh. Iku, jo. Ska më tani bora. Pa vetëm po patë në kapriçë motit çuditshme kështu, ne çmenduri. Jo, nuk mund të themi në mënyrë absolute, jo. Dakor. Mirë.